Faleminderit. Tare, çfarë është? Për çfarë do të thonë ka kjo godinë bar lulishte Butrindi e cila dhe çfarë vitesh është ndërtuar? Shko, un fatkeqësisht do thosha un qellova aty rastësisht isha në bank. Po. Dhe pash që në fillesën e saj të gjithë ngjarje. Për mua do në reagimi ishte shumë nga vasht. Dhe, në fakt, godina që mori zjarë nuk është godina që ju tregoni, po ishte një godin gjitur me dhe një kiosk e braktisur. Po. Dhe në do ishte ndërhyrë me ko, godina historike e ish konsulatës italiane, do të kishe shpëtuar. Dhe, fatkeqësisht, po e the edhe një herë, unë qëllova si dëshmitar i rënjes së fundit të trashëgimisë kulturore të periudhës monarkike në Sarajevo. Nuk ka më godina të asaj periudhe. Ndoshta dhe ish materniteti i vjetër dhe kaq. Pra, kjo është fundi i një periudhe historike e cila duhet thënë që është katruar në mënyrë të suksesshme nga vetë shqiptarë. Pra nuk më themi asnjë i huaj pushtues, erdhi i prishje etj etj. Të gjitha godinat historike të Sarandës janë prishur nga 12-a e këtej. Janë prishur nga neglizhenca, nga ignoranca, nga qoftë edhe nga babzia ta pranojnë për të bërë ndërtime të reja. Patjetër, patjetër. Kjo, shiko, unë aty isha e pash me shumë dhimbje do të thosha, sepse aty ka qenë një godinë e cila për shembull jep bëheshin ballot e para në Sarandë, ishte konsulata italiane, aty ka shërbyer disa konsul shumë interesant, që kanë lënë shërbim ato shënimet e tyre. Aty ka qenë vendi ku Conti Ciano erdhi. Në atë kohë dhe foli për popullin e Sarandës, në atë vend ajo godin ka parë zbarkimin e ushtrisë italiane në 39-ën. Aty janë bërë të gjitha nga balkoni i saj, janë bërë të gjitha si thua anoncia këto bisedat publike të kohës, në kohën e monarkisë, në kohën e vizitës Zogut, më vonë kohën italianëve, etj etj. Pra ishte një godin jashtëzakonisht e bukur, jo vetëm nga pikpamja historike, por edhe nga pikpamja e arkitekturës. Ishte një xhevahiri i madh i Sarandës, i cili ishte lënë ashtu prej vitesh, degraduar